Ditën e sotme në Tiranë hapet një ekspozitë shumë e veçantë e dy skulptorëve italian, të cilët janë sa të talentuar, aq shumë edhe të famshëm. Arsilda ka qenë dhe ka biseduar me ta, ku ka pyetur më tepër rreth tematikës së ekspozitës, sa kohë është dashur që të përgatisin materialet, pse kanë zgjedhur Shqipërinë, si u duket Tirana. Të gjitha këto do t'i mësoni tani në 7:05. Është hera e parë që ju e hapni ekspozitën në Shqipëri dhe pse zgjodhët vendin tonë? Allora, siamo venuti qua per la seconda volta. Kjo është hera e dytë. Erdhëm përsëri pasi na pëlqeu eksperjenca në ndarjen e çmimeve Onufri, ku ekspozuam një skulpturë dhe një pikturë murale. Që në atë hap të parë na lindi ideja për të bërë një ekspozitë këtu në Kryeministri. Che per noi è molto importante. Di essere qua in uno spazio peraltro italiano, diciamo. Ma pëlqen ideja që jemi këtu në këtë hapësirë që ndër të tjera është edhe italiane. Shpresoj që të sillim këtu iden ton, punën ton, sull'attualità. Noi affrontiamo i temi più scottanti della Ne trajtojmë temat më të veçanta të aktualitetit të sotëm, si temat civile, sociale, ushtarake, ekologjike, pra temat më shqetësuese të shoqërisë. Ecco, noi affrontiamo i temi più scottanti della società d'oggi. Por me një thek denoncues sepse ne denoncojmë aktet e dhunës kundër njeriu, kafshëve, natyrës e tjerë. Dhe këtë e bëjmë duke përdorur karta pesta, të cilën e prodhojmë nga gazetat, e të ndryshe nga ushimi mediatik. Un impasto mediatico, diciamo. Sì, la nostra idea è quella di dare un'informazione, creare una nostra informazione. Është ideja për të krijuar një informacion tjetër, informacionin tonë. Kemi imagjinuar që të shkëpusin fjalë nga këto gazeta dhe boja të bëhet skulpturë që denoncon. Kuratorët kanë bërë një punë përzgjedhëse duke shkëputur punët më të rëndësishme të karrierës tonë 25 vjeçare. Dhe këtu do të prezantojmë punët më të rëndësishme. Sa kohë ju është dashur të dyve që të punoni për këtë ekspozitë? Come dicevo prima, diciamo dal premio Nufri nel 2017 se parliamo Që nga i momenti parë që e menduam na është dashur 3 muaj. Circa 3 mesi di lavoro, sì. Cila është arsyeja që ju bëri të punoni bashkë? Allora, io e Luca ci siamo conosciuti negli anni 90 al liceo artistico di Benevento, abbiamo frequentato la stessa classe. Jemi njohur në 90-ën pasi kemi frekuentuar të njëjtën shkollë dhe lindi një miqësi e madhe pasi na bashkonte pasioni për artin bashkohor. Punonim dhe qëndronim gjithmonë bashkë, punët kur i prezantonim bashkë, sa në disa raste të tjera nuk i dallonin dot. Dikush na propozoi të punonim me katër duar dhe që atëherë punuam dhe nuk u ndam. Di coppia nel mondo dell'arte. 25 anni. Che lavoriamo insieme. Cila është vepra që juve ju pëlqen më shumë, që keni më për zemër? Ma il lavoro a cui teniamo di più. Puna që na ka pëlqyer më shumë është lëkura e elefantit. Është një vepër e fillimeve, por është ekspozuar në Bienalen e Venecias në vitin 1999 dhe kemi një lidhje të fortë me të. Quindi diciamo c'è un legame molto forte con quest'opera. Peraltro eravamo anche gli artisti più giovani di quell'edizione della Ishim artistët më të rinj në atë edicion. Një tjetër detaj për ekspozitën është që njerëzit gjatë vizitës mund të ulen dhe të reflektojnë mbi atë që duan. Cili është mesazhi që doni që të përcjellni nëpërmjet kësaj ekspozite? Ori, mesazhi është Western Promises. Mesazhi që duam të përcjellim është si vetë emri, premtime perëndimore. Për sa kohë zgjat e gjithë ekspozita? La mostra inaugura giovedì e durerà Ekspozita do tjetë e hapur për një muaj. Durerà il 31 di ottobre.